Bom, reconstruir vetën feministe, po pa hi në definicionin e feminizmit. Mos me bëhet vështirë si një seancë akademike. Besoj që feminizëm feminist sepse spari e ndi vetën mirë në lëkurë si femën. Dhe besoj se nuk ka kufizime në atë se çka unë du me bo si femën. Nuk kam, unë personalisht nuk kam kufizime. Pse jam femën edhe kur nuk dyshoj se për që jam femën s'kam drejt me bo diçka. Që mashkujt kanë drejt, gjithçka kanë drejt. Domethënë, e ndi vetën mirë në lëkurë jam. Edhe prej grave tjera me ndi vetën mirë në lëkurë. Kjo është feminizmi. Edhe pres që nëse diçka i mohohet për atë pse është femën, me bë atyre që duhet me luftu. Zdo të prit për tjere. Po vetë duhet i marë punë në dorë. Në këtë kuptim, unë jam feminist. Unë nuk jam feminist në kuptim që besohet që feminist janë kundër mashku. Unë nuk jam kundër. Unë jam për barazi. Edhe unë besoj që gratë, e së të mos feminist duhet me njëmu mashkujve. Burave. Se zhvillimi i grave është pjesë e zhvillimit të shoqërisë. Po nuk shoqënia nuk mund të zhvillohet nëse vetëm një pjesë e shoqërisë, vetëm gratë zhvillohen. Po duhet të zhvillohen edhe mashkujt. Mashkujt lindin edhe rriten prej grave. Prandaj nanat spari edhe shoqënia duhet me ikë. Mandej edhe tjertë duhet me ndimur. Kështu që feminizmi im është liberal, është postmodern, nuk është feminizm radikal i viteve 70-ta, 80-ta, bile edhe fillime e viteve 90-ta. Dhe unë besoj që në Kosovë ka mjaft feministë, gra feministe, ka dhe bura feministë. Unë besoj se ka hapsin për mu zhvillu ma tepër. Edhe unë besoj se ekziston një levizje e grave, unë jem pjesa asaj levizje, e cila është edhe ma shumë e institucionalizume. Kur them institucionalizume, nuk menoj përse pjesë institucione, po institucionalizume si strukturë, me anë të organizatave të ndryshme të grave, po edhe organizatave tjera ose grupeve të interesit në shoqërinë civile të cilat prezentojnë njëtat interese. Ose promovojnë njëtat interese. Ka lëvizje, nuk është perfekte. Pse nuk është perfekte? Pse është pak më e vështirë në fazat në të cilat kemi kalu me pas prioritet barazin. Në seancën e kaluar të intervjuit tregova çka ka ndodhur në vitin 95 kur na promovojshim dhe avokojshim për drejtat e grave dhe kundër dhunjes në familje, si reagun shoqënia jonë, partit politike në atë kohë. Njëjtë ka qenë situata edhe pas luftës, edhe tash. Gratë kanë pas prioritet në përgjësi gratë, në përgjësi po flasë me rifilu jetën, me kryu diçka. Dhe tek mandej me bo diçka për jetën publike, ose me qenë publik. Edhe nuk kanë menu njëtën kohë se edhe prezenca e njëtë publike ndimon me fillu. Jetën po e ka një start matë mirë. Po gjitha këto jënë ato variacionet të cjatë gratë, gjitha gratë nuk jënë njëta. Gjitha janë të ndryshme dhe kanë prioritete të ndryshme. Pra ndenë në këte bazë e unë, se levizja është shumë e madhe, se sa që prezentohet. Se gjdo grup, ose një grup interes të grave, e cila promovon një lami, ose një interes, e cili ajo e bjen atë gru në pozit me qene barabart, është një organizat. Edhe është një grup feminist. Edhe pse e thrasin si til, ose jo, shumë
femna, shumë gronë në Kosovë, hezitojnë me thirrë vetën feministë, se ekziston një stigmë. E stigma është se feministët janë kundër burrave. Jo, s'janë feministët kundër burrave. Janë për vetvete. Edhe janë që gjinin vetë, e vetë, likurën e vetë, e marrin si të natyrshme, edhe nuk dojnë më bo burra. Prandaj, kjo është ai feminizmi të cilin unë besoj, që ka dhe bazën teorike të cilat nuk kisha me elaboru këtu, po është pak ma vështirë se në vendet tjera, por është e mundshme. Edhe mundesh me e thonë. Unë e thonë publikisht, sa të në vetin, dikush më bëjmë pyte ndo një emision, ose diçka, e më finë, po jam feministe edhe, e elaboroj, ashtu si e elaborova, më varet për pytit gazetarit, por kryesisht kështu, kryesisht me fjallë shumë thjesht. Unë jam gru, e një shumë vetën mirë, likur tem, edhe luftoj që gjdo gru me pas mundësit e njëta dhe me ndi vetën mirë në likurën e vetë ose në likurën e gjinisë vetë. Kështu që kjo është ai feminizmi të cilë unë e pranoj. Që ka këtë tjetër? Që konsideron se janë arritjet më të mëdhaja për një e të ejta ashtu? Nuk jam ende në moshë që mundha me këqyrë mrapa edhe me vlerësu. Me shkru autobiografi ose me vlerësu. Nuk isha di qka me thonë, thjesht qka është arritje. Po është, që thonë, është e natyrshme. S'mundha me thirë arritje. Nuk e di. Unë jem njëri që jetoj për me punu edhe jem njëri që se një obligim, po është pjesë e imja, pjesë e kulturës imja, pjesë ashtu si më ka rritë Hidajeti me Musan, edhe Qazimaga Gjyshjem, edhe agjat e mi, edhe me motrat e mi a kretë, jam pjesë e një kulture ku është e natyrshme mirë një mutjerë dhe për rreth. Kështu që nuk e marë si obligim, e marë si pjesë timja, nuk e dija është e arritun, nuk e dija është religion, për mu është edukat, edhe është diçka që vjen natyrshëm. Nuk e di qëka është arritun, nuk e di, kjo jam unë. E ndështëta mas disa vjetër, kur duna me plëcu formular edhe me këqyrë, ndështëta do të shofë diçka që kam më pëlqy që kom bo, e diçka që me siguris s'ka më përqy, s'ka më qenë krejt, po diçka që unë do t'a bëjë gjithmonë, është do t'a artikuloj publikisht edhe privatisht ato shka besoj, dhe do t'mundona me realizu, më s'ta përmeni fjallin do t'luftoj, po s'pëgjojnë fjallor fjall ma adekvate, do t'avokoj, shka... Këtë janë ndratua për dalën. Oh, ma. Thash, tërgoja andrat zotit. Shtirën me kesh. Edhe planën. E, unë qka, unë kom qef me jetu qka shë andrë. Me pa një, me jetu një shëqni e cila ka një vizion. Edhe një shëqni ku po flasë utopi një shëshni ku njërës të njën vetën mirë dhe të barabartë. Dhe nuk ka limitime personale ose grupore, përveç limitime që atë janë ligjore, normal, po me tu një shtetë cili i mundëson krejtë këto. Atere kur e ke atere se cili individ, ka mundësi me realizu andrët e veta. Nuk mund është më pytë mu cila është andra jote. Sa andra ime nuk është, së mundet mu realizu një ambient
në cilën andrat e shumicës nuk janë të parashikume. Pra ndë zdi që shmu të përgjerë në këtë pyte vetëm se nëse shë andrë një shtetë të tilë, atire andrat e se cilit person mujnë u realizu.